I Glicara është bërë pjesë e garës e brendshme të Partisë Demokratike për të drejtuar degën e Durrësit. Në një intervistë për Adrianet, ish deputeti e votheksin të rëndësia e votës që nuk duhet parë si qok, por si kapital, duke mos pranuar si justifikim për humbjen e radhës, shit blerjen e votave dhe duke zgjedhur si kryefjalë të punës së tij Bashkimin e Demokratëve. Realisht ka qenë një vendim i cili ka ardhur pas shumë konsultime me miq, me shok, me demokrat të vjetër, të rinj, me kontributor të që nga 90-ta që mora këtë vendim. Në bisedat e tyre trajtonim çështjet aktuale dhe të gjithë binim dakord që në këto 9 ditë qeveria Ramës ka bërë shumë dëm në këtë vend. Por nuk kemi ftuar kjo, po kemi edhe pasojat që ndoshta vinë në procesa të tjera siç është Covidi, tërmeti apo lufta në Ukrainë, por mbi të gjitha ka qenë keq qeveria e Ramës. Kjo ka bërë që në këtë qytet po dhe në mbarë Shqipërinë mbi të gjitha ka humbur shpresa dhe besimi që ky vend bëhet. Kjo kuptohet që në një farë mënyre, duke pasur parasysh dhe 9 ditë rresh që Partia Demokratike i humb zgjedhjet, ka impaktuar dhe besimin që tek njerëzit që Partia Demokratike fiton. Pra ka humbur shpresa. Në këtë moment të gjithë bim dakord që ky vend mbi të gjitha duhet të kthej besimin dhe shpresën. Nëse ne nuk kthejmë besimin dhe shpresën, kuptohet që atëherë gjithë të tjerat të bjen po gjithë diskutimet. Në këtë pikë do të thoja që ka qenë një reflektim i gjatë. Kuptohet që unë jam antar i Partisë Demokratike që në qytetin Studenti, kam pasur poste, jam votuar nga demokratët, të cilët i jam shumë i njohës, pra kam marrë shumë nga demokratët. Kam marrë më shumë se çka më dhën realisht dhe për këtë ja din jam i njohës demokratët dhe qytetit se më kanë votuar në dy legjislatuar përveç se një mandati 4 vjeçar në ndëtimin e Partisë Demokratike. Dhe këtë minjoje, vjen një moment që njëri reflekton dhe këtë investim kapital politik që i kam pasur në këtë periud, ndofta është momenti që duhet a vej në shërbim PD-s. Se mund bëja dhe pas, mund bëja dhe të reqe mbrapa që dhe mund të thoja, por duke parë që Partia Demokratike në këtë moment është një situatë të jetë vështirë, bilis do të thoja një situatë më kesi vitin 97. Sepse në vitin 97 kush e kujton? Pra brezi ynë kujton që në vitin 97 ne kishim një revolucion, një marrë pushteti do të thoja me dhunë, me armë, gjithë mbajnë mend se nuk ka diskutim për këtë, por ama demokratët ishin bashkë. Pra kishim, si thua, një forcë politike që ishe kundër një tjetre, por ama këtë radhë jemi shumë keq. Do të thotë që brenda nesh ne jemi të përçar, pra nuk kemi bashkë me njëri tjetrin. Dhe më thonë të drejtën nuk ndjehem fare mirë që demokratët në këtë moment janë të ndarë, sepse nuk ka rëndësi kush është pjesa më e madhe, pjesa më e vogël. Rëndësi ka që impakti përballë qytetarëve është që ne jemi ndarë. Do t'ju thoja që ne jemi si një shtëpi, pra nëse do ta thjeshtoj pak, si një shtëpi ku kemi sherr. Dhe atëherë të gjithë fqinjet shohin që kjo shtëpi nuk është në rrugë të mbarë, nuk mund të jetë e shëndetshme. Pra gjëja e parë që duhet të bëjmë në këtë moment të ulim ritmin e debateve dhe sherrëve brenda nesh, sepse nuk i vlen askujt. Në njëherë më duket sikur shpesh është dhe Rama që e nxit e ujit këtë sherrë brenda nesh dhe ne kemi pikërisht të pasojë, ne vazhdojmë sherrët, ne vazhdojmë se nuk duhet se ndofta pastaj dal nga tema, dikush e ujit pikërisht këtë ndarje të madhe brenda demokratëve. Dhe demokratët kanë treguar që në momente të vështira kanë marrë vendime të duhura. Unë besoj që këtë radhë pambarësisht debateve të vogla, të debateve të mëdha apo të vogla që kemi, duhet gjejmë një konsensus përbashkët. Nuk duhet kemi pikë nisje dhe pikë referimi situatën sot. Duhet kemi pikë referimi vitin 2025 dhe më afër 2023 të përballjes me Ramën. Dhe nëse do ta mendojmë kështu, atëherë demokratët duhet të kuptojnë që kurrë nuk do të vazhdojmë të sherrim njëri tjetrin, aq më tepër në qytetin e Durrësit, dursakët të gjitha dursakët përfshin bashkinë e Durrësit. Duhet të tregojnë që janë bashkë. Demokratët po dënë Durrësit të kanë bashkë. Që do të thotë ne duhet të gjejmë urat e komunikimit. Dhe shpesh urat e komunikimit nuk duhet të jenë slogane dhe parulla, por duhet të jenë pikërisht bashkim kur jo çdo gjë bëhet për thjesht për të marrë postë, por të vim dhe të kontribuojmë të gjithë. Kundërshtari ynë politik është vetëm Rama me shpurën e tij. Biles në këtë moment do të thoya që ato nuk përfaqësojnë as Partinë Socialiste. Ato është një sekt, një
një grup i cili por varfëron dhe po e bën këtë vend të pajetueshëm. Pra, duke pasur të gjitha këto, se u zgjata ndofta pak, mendoj që kontributi në këtë moment i imi personal duhet ishe në shërbim të demokratëve i gjithë investimi. Këtë kushera parë që jep një kontribut, keni dhënë vazhdimisht, ma dhe keni kryesuar Selim Lutë e qytetit bregdetar për të shkëputur në vitin 2013. Si shikoni rrugëtimin nga momenti që jeni shkëputur deri më sot? Tu do të kundërshtoj pak, nuk është se jam shkëputur, por nuk kam pasur poste udhëheqëse ose poste të larta në kuptimin që kem drejtim në strukturat të PD-së Durrës, por kam qenë gjithmonë pranë. Mos harrojmë që një 4 vjeçar kam qenë deputet në opozitë. Pjesa tjetër kam qenë antar Këshillit Kombëtar me ato detyra që më kanë dhënë. Duhet të them që pavarësisht humbjes që ne psuam në vitin 2013, numrat të tregojnë të kundërtën. Nëse ne do të marrim këto numra të rezultatin e vitit 2013 dhe do ta hudhim në sistem sot siç janë, pra në koalicionet që janë sot, Partia Socialiste ka 60.800 vota, pra ka 6 mandate deputeti. Pjesa tjetër i takon opozitës. Pra nëse koalicioni sot me opozitar do të ishte bashk, numrat do t'i hundim. Në sistem atëre Partia Demokratike ka 7 deputet, Partia Socialiste 6 dhe LSI-a 1. Pra opozita në këtë moment, nëse do marrim rezultatin 2013, do të ishte 8.6 rezultati. Çfarë duhet të them me këtë? Që normalisht ekziston shpresa dhe mundësia që ne të përmbysim rezultatin. Unë do doja që të gjithë qytetarët mos marrin referencë rezultatin e 6 marsit, pavarësisht sepse ky rezultat i 6 marsit Partia Demokratike ishte përçarë dhe me të gjitha ne dhamë impaktin te qytetarët që negativ, që nuk mund fitonin se ishin përçarë. Se nuk është puna thjesht e numrave, por është edhe ajo çfarë perceptimi kanë qytetarët. Dhe unë jam me shpresë që ne situatën do ta kthejmë në favor të qytetarëve dhe Partia Demokratike do të kthehet në pushtet. Por kjo tash don një punë të madhe dhe ndofta në këtë moment ka ardhur koha që ne të bëjmë dhe pak ndryshe politik. Çfarë duhet të them me këtë? Ne edhe fushatën e fundit, unë vjerë që Partia Demokratike bën një fushatë tipike të atyre viteve nga 90-ta deri në vitin 2022-shin që jemi tani, pak a shumë e njëjta gjë me lista. Duhet të kemi parasysh që brezat kanë ndryshuar, kemi në një epokë tjetër, jemi në një epokë digjitale, kur kemi një rini e cila nuk është e impaktuar nga e kaluar nga periudha komuniste, pra kemi disa breza që votojnë. Kemi një brez të kaluar, që kanë jetuar para 90-s, kemi dhe ato që kanë lidur pas 90-s, të cilën nuk mund të shkojmë dhe të kërkojmë votën vetëm thjesht duke luftuar të majtën, por duke dhënë alternativa. Alternativa për një jetë më të mirë. Tani duhet pranojmë fakt që jemi pak të mangët në këtë. Pra nuk mund të vazhdoj fushata vetëm duke thënë luftojmë të majtën, unë jam i djathtë. Tani, përveç kësaj, duhet edhe që ne të shtrihemi dhe të hapemi realisht edhe me rinin, kuptohet me forumin, siç kemi forumin rinor, kemi edhe forumin e gruas, po pse jo, edhe me organizata të tjera jo qeveritare, të cilat janë kundër kësaj mënyre qeverisje të Ramës. Pra duhet të kemi një opozit në blok, opozit të gjithanshme, të gjithë aktorve, politik dhe social në qytetin e Durrësit, po dhe më gjerë. Ju keni qenë pjesë e listës së zgjedhjeve të 25 prill, madje keni rezultuar kandidati më i votuar, flasim gjithmonë në kampin opozitar. Sa e vështirë ka qenë ajo fushatë, sa funksionale kanë qenë strukturat, si gjetët ju Partinë Demokratike Durrës në këtë periudhë që flasim? Pavarësisht faktit që kam pasur një rezultat të mirë personal, po kjo nuk më bën të ndjehem mirë. Nuk më bën të ndjehem mirë se ne funda jemi në opozitë. Dhe në faktin që ne nuk kemi mundësi që të ndryshojmë gjërat në qytet, për faktin që jemi në opozitë, kjo rezultati im vlen thjesht në mënyrë statistikore, por nuk është rezultat për demokratët dhe qytetarët. Megjithatë, ajo ishte një fushatë e cila ishte siç është dhe provuar që fushatë që pati një presion të madh mbi qytetarët në mënyra të ndryshme. I kemi thënë dhe stërthën në fakt që kanë imponuar votues, kanë përdorë të gjitha mënyrat me blerje dhe me mënyrat tjera për të tuar. Rezultati ishte jo i mirë. Ne vetëm e gjë që bëmë pas, paktën duhet kishim një mënyrë reflektimi dhe të gjenim mekanizmet për të bërë analizën. Në fakt nuk na falet më që dalim dhe të themi që na blen votat. Këto qytetarët
nuk është mirë t'ia themi më, sepse nuk është justifikim. Nuk mund thuash 9 herë rresht që më blem votat, më vollën. Fundja, ne duhet gjejmë gjithë mekanizmat që të bllokojnë këtë proces. Kë ka mekanizma të ndryshëm. Për shembull, duke filluar që nga grupimi parlamentar dhe më poshtë, duhet të jemi më aktiv, pse jo? Qoftë edhe me padi në organet lizbatuese me gjitha, por duke qenë dhe më konkret. Pra, unë jam kundër justifikimit që thjesht na blen vota. Duhet dhe ne të gjejmë mekanizmat tonë për të qenë fitues. Pra, normalisht në të ardhmen duhet të bëjmë një strategji të tillë tash, nëse nuk krijojmë pikë së parë që të kemi një kohezion dhe të jemi bashk të gjithë pa preshtim. Kjo është gabimi ynë. Unë para ca ditësh kam dhënë dhe një mesazh edhe për grupin parlamentar se do të mpërqente që ta hipnin ato pikë së pari referencën e bashkimit, ku kam propozuar që paktën grupe parlamentare të tregojë që njeh institucionin e votës dhe e bën bashkimin. Se nëse 52 deputet, burra dhe gra, më të zotët që ne kemi, se i kemi votuar vetë, nuk gjejnë gjuhën e bashkëpunimit, atëherë kuptohet që kjo do jetë akoma më vështirë nëse të zbresim në nivelet e poshtme të partisë, ndaj më tepër në impaktin që jep tek qytetarët. Pra, kemi shumë punë për të bërë. Unë nuk e quaj sfidë të lehtë të marrësh Partinë Demokratike në këtë moment, tha që jemi në pikë të ulët, por jam plot shpresë sepse shoh të qytetarët motivim për tu rikthyer dhe ose të demokratët e vjetë për të rikthyer dhe për të kontribuar në Partinë Demokratike. Unë kam pasur shumë mesazhe dhe telefonata nga njerëz që kanë kohë që nuk janë në më pjesë aktive, që janë të gatshëm të kontribuojnë, bile se nuk e kanë kontributin thjesht për të ardhur për të marrë pozicione, por një kontribut real për të dhënë për Partinë Demokratike. Ju shprehet pro bashkimit. Ka hapa pro bashkimit në Durrës? Janë të tillë që ne nuk i shohim, sepse i referohem zgjedhjes që po bëhen, në plenjen që po bëhen strukturat e ndryshme të Partisë Demokratike Durrës, që nuk janë në selin e njohur blu të qytetit bregdetar. Është drejt, në fakt mirë do të ishte që të gjitha mbledhjet të bëhenin tek zyra, kjo është shtëpia e Partisë Demokratike. Ndoshta ky është një problem teknik, ndoshta që ka ngelur për efekt jo të vendimit gjykatës, por gjithsesi nuk është se e bën një zyrë bashkimin e partisë. Unë kam pasur kontakte dhe me demokrat, bile kam pasur shumë kontakte me demokrat që u pozicionuan në pozicionet, kanë qenë pozicione ndryshme në garën e 6 marsit, por mendoj që kam gjetur të njëjtin përkushtim për të dhënë maksimumin për të bërë bashk Partinë Demokratike në Durrës. Në garë krasjush janë edhe dy emra të tjerë, Osman Stafa dhe Ardian Muka. Si e cilësoni këtë garë, si e shikoni? E vlerësoj shumë që dy kolegët e mi, Stafa dhe Muka, janë garë. Kam vetëm koment pozitiv për të dy. Dhe me zotin Stafa, po të se kemi një rrugëtim në kohë të barabartë që nga vitin 90, ai në qytetin në pjesën e Kamzës, unë në qytetin Studenti, jemi barabartë në kohë. Kemi edhe zotin Muka që me gjithë se ka arë më vonë, ka kontributin e ti, pa dyshim në Partinë Demokratike, të cilin të dy, unë i vlerësoj shumë. Por kjo e bën garën akoma më interesante, unë besoj që kjo garë nuk ka fitues. Kjo garë janë të gjithë fituar, por mbi të gjitha në këtë garë unë do të marrë një si përzjedhje që demokratët du të bëjnë, që dhe përzjedhje për të drejtuar selin blu të Durrësit, por kurse si një garë ku ka fitues dhe të humbur. Fjalën fitues dhe të humbur, unë nuk e njoh në një garë të brenda Partisë Demokratike. Ne jemi gjithmonë bashkë, do të jemi bashkë edhe pas asaj gare, dhe unë besoj që na e kemi aq përvojë dhe aq maturi që edhe pas asaj gare, kushdo që të jetë fituesi, ne të kemi rrugën e bashkëpunimit së bashku. Ne kemi vetëm një kundërshtar, e them përsëri, është Rama dhe ke qeverisja. Bashkë ne kemi një mënyrë përzgjedhje. Besoj që do të jetë pa qefmbetje dhe pa kshu e mendoj unë, dhe besoj që kështu duhet ta mendojnë dhe kolegët e mi. Tash i vlerësoj të dy, kuptohet që personalisht i kërkoj demokratëve votën për të më përzgjedhur, por në të gjitha rastet, tash që përfundimi duhet të jetë që kjo fushat të jetë fushat që të bashkohet dhe jo të ndaj. Si do të shohni ju dyshimet e anëtarësisë që mund të
marrin parasysh edhe faktin që mund të ketë një marrëveshje ose që duhet ta fitosh garën me bekimin e liderit historik Berisha. Unë nuk besoj që demokratët kanë të dyshim, po atëherë unë do të jap një garanci personale që do të thotë. Nuk ka pasur kur ndërhyrje dhe unë kam bërë një garë në vitin 2009, kur normalisht isha thjesht antar kryesie dhe përbara kisha një kandidat të nderuar në atë kohë siç ishte zoti Juga, të cilin edhe atë e vlerësoj shumë për kontributin që ka dhënë. Dhe kur nuk kam parë një ndërhyrje nga qendra, nëse do ta quaj kështu, apo më tepër nga zoti Berisha. Zoti Berisha ka qenë fair, kanë qenë ndershëm në të gjithë të gjë, ka thënë duan primaret, të cilët i bashkojnë Partinë Demokratike, dhe kushdo që dyshon, e siguroj që e ka gabim, sepse kjo gjë as nuk ka ndodhur dhe as nuk do të ndodhë. Demokratët duhet të shkojnë të qetë dhe këtë rradh demokratët kanë vetëm një porosi. Demokratët këtë rradh votën e tyre nuk duhet ta kenë qok për mik e për shok. Çfarë duhet të themi këtu? Ne kemi 9 vjet në opozitë. 9 vjet të cilët demokratët kanë investuar, kanë vuajtur me protesta dhe si përfundim rezultatet kanë qenë të dobët. Dhe këtë investim të tyre duhet ta shohin si kapital. Dhe duhet të shkojnë në votim për të menduar se cili nga kandidatët e nderuar këtë investim të tyre e kthen në fitore. Pra, unë do të thoj edhe ato që mund të kemi ishte ngushtë. Nëse mendojnë që e kanë për çok, janë gabim. Duhet të japin një vot thjesht për një njerëz i cili mendojnë që e bën më mirë këtë punë, i cili ka treguar që përbashkon, që ka një periudhë që nga 90-ta dhe deri tani i bashkon të gjithë kontributorët, bashkon bashk dhe këto sheshon sherrët që kemi pasur me datën 6 mars, ka treguar që e duan dhe qytetarët, dhe me të gjitha ka përvojë, dhe me të gjitha që është i hapur dhe me shoqërinë civile, sepse nëse ne do të mendojmë që po bëjmë një çok për X-in apo Y-in, është gabim i madh, se investimet nuk janë çok. Investimet duhet të jenë të sigurta dhe investimet që kthehet mbrapa shpasqyrohet në fitore demokratëve dhe dursakëve. Atëherë, motor punës mbi të gjitha është bashkimi, shumë punë, pas paleta, që do të thotë jo thjesht për të marrë poste në Partinë Demokratike, por ku të gjithë jemi shërbëtor të kauzës së fitores, dhe referenca është viti 2023 dhe 2025. Duhet mendojmë, çfarë duhet të bëjmë në ditën e diel, ditën e votimit në 2023 dhe 2025. E gjithë kjo fushat të jetë në funksion të asaj dite. Në qëse ne e fillojmë fushatën sot që të marrë një post dhe kismet, se çfarë do të ndodhë ditën e zgjedhjeve është gabim. Ne, unë mendoj që do të kemi një punë kapilare të me gjithë strukturat, ku do të kemi njerëz përgjegjës në bazë në çdo qelizë të Partisë Demokratike. Pra, nuk mjafton që të themi janë vetëm disa njerëz përgjegjës. Demokratët do jenë dhe në bazë të rezultatit të tyre do kenë dhe vlerësimin, kuptohet në Partinë Demokratike. Pra, nuk është posti që të jep, është puna në terren. Unë duhet të heq mentalitetin që një post të jep vlerësimin të demokratët. Është puna dhe rezultati në teren, a i që të jep vlerësim të demokratët. A shikovit mundshme në kushtet ku ndodhet opozita tashmë? Asgjë nuk është e pamundur, çdo gjë varet nga ne demokratët. Në qoftë se ka vullnet, ka mirësi brenda nesh, ka bashkëpunim, çdo gjë është e mundur, kuptohet dhe bekimin Zot. Ju uroj sukses. Faleminderit.